Kur në mënje lirot, apsira atje që të prezentuot Karosi shqiptari nga Macedonia Veriut, Drilani Seini, Nissan GTR. Një prej veturave edhe personalisht që I kam merak, janë këto Nissanat. Shumë të shpejta. Afrohet në mënyrë precize deri te via e startit. Ta shpresim sinjalin, dëgjoni zhurmën. Dëgjoni zhurmën se kjo është emocioni. Starti I arzakonshëm I Nissanit që udhim e ka lënë shumë shumë prapa. Shumë prapa vështirë që të rikuperohet në 402 metra kjo kohë, kjo ngecje. Bindshëm I miri, bindshëm në e fiton këtë duel të drejtë për drejtë Drilani Seini.